Faleminderit për prezencën tuaj këtu në të shtatë. Faleminderit për ftesën. E dëgjuam kryeministrin në fund të kronikës që e lam pas se tarifat e reja janë subvencionuar deri në 100 milion euro nga qeveria e Republikës së Kosovës. A është kjo zgjidhje e mjaftueshme apo zgjidhje tek e fundit që qytetarët mos ankohen dhe të mos bëhet kaq shumë zhurmë për ngritjen e tarifave, që siç është thënë, ja kanë qenë të pashmangshme. Po realisht subvencionimi i rrymës nga ana e qeverisë prapseprap është ngarkesë për qytetarën e Kosovës, duke pas parasysh që ato mjete të qeverisë nuk kanë qenë mjete të tjera për mjete të mbledhura nga taksat të cilat i kanë paguar qytetarët e Kosovës. Tani çka është bërë me këtë shtrajtim të rrymës është që është shtuar edhe një barë për qytetarën e Kosovës i cili do të vazhdojë të paguajë të njëjtat taksa siç i ka paguar më parë dhe do të paguaj edhe rrymën më shtrejt. Do thotë kryeministri po e pranon edhe vet, po me gojt vet që barra e situatës së keq menaxhuar me rrymën elektrike ju është transferuar plotësisht tani gati 3 herë qytetarit të Kosovës. Do thotë në njërën anë ne do të vazhdojmë të paguajmë njëta taksa që i kemi paguajmë më herët dhe me ato taksa do të subvencionojmë operatorët energjisë elektrike, do të paguajmë rrymën më shtrejt dhe do të subvencionojmë prap, do të paguajmë rrymën për pjesën veriore të vendit e cila edhe nuk do të paguaj rrymë në asnjë mënyrë. Do thotë kjo është një barë e trafisht mbi qytetarin e Kosovës, duke pas parasysh që qytetari realisht do thot po e paguan rrymën 3 herë dhe po e ka një barë të shtuar dhe për një pjesë të madhe të qytetarëve të Kosovës, kjo barë është e papërballueshme. Duke pas parasysh edhe gjendjen e përgjithshme ekonomike në vend, edhe gjendjen e renduar nga situata pandemike tash e 2 vjet, dhe në këtë njëjtën kohë për shkak të pavësisë së qeverisë, që të merret me situatën në një kohë të duhur, në një kohë të paralajmëruar, posaçërisht nga Partia Demokratike tash e somuar, për shkak të neglizhencës duke pretenduar që Kosova ka resurset mjaftueshme që të mbulojë kërkesat për energji, për shkak të sepse kjo ka qenë në përgjigje zyrtare në kohën kur është të paralajmëruar nga PDK. Po shikoni, në muajin nëntor qeveria ka pas deklarime publike sipas cilave Kosova nuk do të preket nga kjo krizë globale, sepse Kosova ka resurse të mjaftueshme për ta mbuluar këtë kërkesën e vet me energji, e cila nuk është e vërtetë sot, s'ka qenë e vërtetë asnjëherë. Dhe nga propozimet në kufi të Qesharakës, ku qytetarët janë ftuar që t'i ndalin joystickat e Sony PlayStation dhe masat e tilla që nuk i përkojnë një qeverie serioze e cila me të vërtetë dëshiron që të adresoj problemin, e deri tek bartja e plot e barrës për këtë situatë tek qytetari i Kosovës, i cili tashmë është në një situatë të renduar. Kështu që kjo është një jo seriozitet banal i menaxhimit të një situate nga qeveria e Kosovës. Ditën e djeshme në kuvendin e Kosovës, shefi i grupit parlamentar të PDK-s, zotëri Abelard Tahiri, deklaroi se këtë çështje do ta dërgojnë edhe në gjykatën kushtetuese. Do thotë vendimin e zëres për ta kundërshtuar. Sot kemi pa që janë ndërmarrë disa veprime të iniciuara nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, mbledhja nënshkrimeve për të thirrë një esancë të jashtëzakonshme. E kemi lajmin pas intervistës me ju që janë grumbulluar plotësisht 40 nënshkrime. Kanë qenë nënshkrime edhe të grupit parlamentar të PDK-s në mënyrë unanime? Po shikoni, veprimet për të kundërshtuar shtrejtimin e rrymës kanë qenë të unifikuara me gjitha partitë opozitare në kuvend. Jo vetëm të kjo seancë, por edhe të kthirja e seancave tjera të jashtëzakonshme që u mbajtën javë më parë lidhur me diskutimin për shtrejtimin e rrymës. Kështu që edhe PDK e ka përkrah dhe ka qenë pjesë iniciativës për seancë të jashtëzakonshme në vazhdimin e veprimeve për të shfrytzuar të gjitha veprimet institucionale, parlamentare dhe ligjore në dispozicion të opozitës për ta kundërshtuar një vendim të tillë. Do thotë, dërgimin në gjykatë kushtetuese për faktin se sa është marrë parasysh
përballueshmëria e kësaj rritje tek qytetari i Kosovës, sa është marrë parasysh shtrira ju e barabart e mbulimit të kësaj kosto, duke pas parasysh që ne kemi preashtu plëtsisht veriju në Kosovës nga rritja ose nga qëfar do ndikimi i shtrejtimit të energjisë elektrike, si dhe i tek iniciativa tjera për të organizuar dhe një peticion potencialisht të qytetarve, e tjera tjera jo në vazhde veprimeve të partijës demokratike, po edhe partijve tjera opozitore, parlamentare, për ta kundërshtuar një vendim të tillë i cili me të vërtet e shton një bord të papërballueshme për qytetarin e Kosovës, dhe ajo që është edhe më rëndësishme, e shton në një kohë ku qytetarit nuk i ofrohet asnjë alternativë tjetër. Shikoni, një pjesë dërmuese e qytetarëve të Kosovës e shfrytëzojnë rrymën elektrike për ngrohje. Dhe të rritet çmimi i rrymës elektrike në pikun e të ftoftit, në muajin shkurt, është nonsens. Do thotë e lënë qytetarin e Kosovës pa asnjë alternativë as për ngrohje, po edhe as për mbulimin e kostos së rritjes së rrymës. Do të flasim pak për alternativat që do të mund t'i kishim pasur qoftë institucionet apo qoftë qytetarët e Kosovës, në qoftë se do të kishte një zgjidhje inteligjente sa i përket sigurimit të energjisë elektrike në format të tjera përveç termocentraleve që i kemi aktualisht në dispozicion. Por tani do të fokusohemi pak tek çështja e kërkimit të së drejtës sa i përket kundërshtimit të kësaj të këtij vendimi nga ana e ZRE-s që është marrë dje, ku ju përmendët që do të përdorni të gjitha format ligjore dhe institucionale. Keni mendu, sepse në protestën e parë që është organizuar nga PSD-ja, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës ishte në mënyrë të hapur mbështetje kësaj proteste, ditën e djeshme thanë që edhe protesta mund të jetë një opsion nga ana e kësaj partie. Keni mendu edhe këtë opcion, apo do të ndjekën vetëm rrugët institucionale sa i përket kundërshtimit të këti vendimi? Po shikoni, Partia Demokratike e Kosovës është parti parlamentare dhe i ka bashkërendit të gjitha veprimet e veta me partit opozitore në parlamentin e Kosovës dhe pashtirin e gjitha rrugëve ligjore, politike, parlamentare, lidhur me këtë qështje, qështja protestës nuk nësë kemi qenë pjesë organizimit, nuk e mohojmë drejten e qytetarve që të marrin pjesë në protest, mirë po reziku nga këto është që protestat po shfrytëzohen për protagonizëm në një kohë kur tërheket vëmendja nga qështja kryesore, e që qështja kryesore është shtrejtimi i rrymës. Do të mund të përdorën për qëllime politike, të përfitimeve të partive? Po, jo, do të ne e shohim, ne e kuptojmë nevojen dhe drejten e partive më të vogla politike që nuk janë parti parlamentare për të shfrytëzuar rrugët e veta. Mirë po, ne si parti parlamentare, jemi në kohën kur jemi duke ndjek rrugën institucionale dhe jemi duke i shfrytëzuar të gjitha masat që i kemi në dispozicion për ta kundërshtuar një vendim të tillë dhe për të informuar, për të rrit vendisimin qytetar për atë që po ndodh. Do thotë, përderisa këto rrugë nuk janë shterura, atëherë nuk mund të diskutohen për rrugë tjera. Kjo më do mos i lejon parti tjera që të organizojnë protestat, merren me protesta, por prapë po them, protestat nuk do të duhet të kthehen në një mjet të protagonizmit personal, e të cilat e vendosin në rënd të dytë çështjen kryesore, e që çështja kryesore është rritja e çmimit të energjisë. Ju i përmendët alternativa që qytetarët në fakt nuk kanë alternativë sa i përket ngrojes gjatë temperaturave të ulta në kohë dimri. Keni kundërshtuar gjithashtu edhe faktin që nuk është realizuar apo është përjashtuar projekti i gazit, ndonë se qeveria pati arsytime të saja nga ana e qeverisë Kosovës si mjet alternativ që do të mund të kishte qenë. Gjithashtu është kundërshtuar edhe anulimi apo i kontratës në qeverisjen e parë për një termocentral të ri me të ngjill që ishte para pa në atë ko. Sikur ju, a mendoni që në këtë rast, me gjithë të kundërshti, do të vazhdoj prapë të jetë qështja e njëjtë si shka ndodhur edhe me anulimin e këtyre dy projekteve ka që të rëndësishme, apo mendoni që jeni optimist që mund t'ja dilni në këtë radhë? Po, realisht ju them që fatkeqësia e Kosovës është që qeveria Kosovës nuk po qeverisë. Dhe qeveria Kosovës po merë vendime ad hoc të pamenduara mirë
të pa diskutuar dhe të pa ndërtuar në një vizion, në një strategji se çfarë mbon e ardhmja për qytetarin e Kosovës. Do thot, nëse ne jemi kundër gazit, jemi kundër dretimit të një, do thot, nëse qeveria ka qenë kundër dretimit të një termocentrali, kundër kapaciteteve të gazit, për deri sot qeveri tjera kanë marë kredi për ndërtimin e kapaciteteve të furnizimit me gaz. Nuk ka ofruar as një alternativ, as në formën e mjeteve për, për ngrohje, po as në formën e lehtësimit të barës e qytetarëve. Do thot, ka vende në Evropë që sot e kanë larguar plotësisht të vëshën për rrymën. Ka vende në Evropë që kanë kanë shtyrë shtrejtimin për në muajt e verës ku konsumi është më i vogël. Do thot, opcione për të menaxhuar apo të implementoj edhe Kosova në këtë rast? Me të mos, nëse ne do të kishim një qeveri e cila me të vërtet brenguset për mirëqenien e qytetarit dhe një qeveri e cila ka një kompetencë që të merret me çështjet që janë në tavolinë. Po ne kemi një qeveri e cila për shkak të mos kompetencës vet, mos aftësisë që të adresoj problemet, i bën dy gjëra. Një, e bart barrën tek qytetari i Kosovës, që qytetari i Kosovës ti paguaj efektet e mosafsis, dhe e dyta, merret me mullit e erës se kohës e kaluar. Do të thotë, ne kemi parë gjithë debati silat e rasuje, o, po të ishin ndërtuar kjo, po të ishin bërë kjo, mirë po zgjidhja neve në nivuritet sot, të merremi me të kaluarin, është si ti luftojmë mullin të erës. Dhe qeveria nuk është një grup konsulentësh e as akademikësh të cilet në japin spjegime pse ka ndodhur diçka. Po është një trup, një organ i zgjedhur nga populli i Kosovës, i cili duhet të japë zgjidhje për situatat në cilat gjendemi. Ajo përmendët që nuk është punu këtë nivet në anën tjetër qeveria, po krenohet që ka arrit të ndalë shpenzimet, të ndalë keq përdorimin e paras publike dhe të shkarkoj njerës të etiketuar si pas tyre në bordë dhe institucionet caktuara. Janë mjaftushëm këto? Dhe të zavëndsohen nga kush? Nga njerës të ofert me qeverin dhe me uthecin aktuale të partive që janë në pushtet. Do thot, a sa kanë dikuar kjo tek qytetari Kosovës? Cili ka qenë ndikimi i këtyre veprimeve në një vit të kësaj qeverie, të cilin e kanë ndier qytetari i Kosovës në jetën e tyre të përditshme? Për argumentimi tyre është që në këto opozita duhet jenë njerëz adekuat, njerëz profesionist dhe të besueshëm në mënyrë që punat kryet si të besueshëm për kë? Për kryeministrin. Do thotë, sepse besueshmëria është çështje e interpretimit. Do thotë, besueshëm për kë? Besueshëm për qeverinë aktuale. Do thotë, ne në secilën pozitë të emëruar, duke mos dashur të hinë për persona të caktuar, janë zaventsuar njerëz të cilëve nuk ju është matë performanca. Ne nuk kemi pa asnjë raport i cili ka thënë filon personi ka pas këto obligime edhe ka qenë nuk i ka përmbush të obligime, po e ndrojmë. Filon personi i ka përmbush edhe përmarë. Po, e kemi hekni njëri, e kemi vënu njëri. Për të kalu tek diplomacia, sepse ditën e djeshme ndodhi gjithashtu edhe një goditje brutale, si që po quë tashmë nga zotëri Sadriu, karshi medjave, edhe një pyetje të fundit, sa i përket energjisë, si cilat kanë qenë komentet kryesore që janë dërgu nga ana Partisë Demokratike të Kosovës, cilat u tha dje që nuk janë marë parasysh fare? Po shikoni, komentet e Partisë Demokratike të Kosovës... Kërkesat kryesore. Kërkesat kanë qenë të qarta që një kohë të gjatë. Të thëtë që nga muaj 7-or, Partia Demokratike e Kosovës ka full publikisht, ka majtë konferenca për shtyp, ka inicu debat në Parlamentin e Kosovës, dhe kërkesat ose propozimet dhe arsytimet tona kanë qenë shumë të qarta. Të bëhen, të ndërmerën masa afat gjata, të cilat e mundësojnë mos shtetimin e rrymës. Nga fakti që kjo shtetimi rrymës të mësë bëhet tash, kontratat afat gjata, etjera. Po këtu nuk ka pas gatishmëri për me ndëgju. Do të janë marrë formalisht ato kërkesa nga ai? Po, kërkesat kanë qenë publike, Zërreja nuk e ka marrë parasysh kërkesat edhe sugjerimet as vetë qeverisë, as... Po të kujtë? Të dikasterve të caktun të qeverisë, mirë po në bashkëpunim ato janë bërë vetëm pro forma. Kjo të tregon pa aftësin e qeverisjes së kësaj qeverije. Sepse gjërat po bëhen për të dukur që po bëhen. Por realisht, po ndodhë ajo që ne po paralajmërojmë shumë më herët. Do thotë, shumica e aktërve në Kosovë kanë thonë, mos i mbani dy breza tarifor, por zgjënoni breza tarifor dhe bëni më shumë se dy.
Në fundit, nuk është marrë kjo parasysh. Do thot, nuk ka këtu një kreativitet politik bërjes, në cilin ti mund të besosh që nëse jepen komente edhe jepen sugjerime të strukturuara, ato do të mjerë në parasysh. Shikoni, sot partit opozitore, ashtu si që përmendit edhe ju, kanë thirë një seancë... Sa asë për të mërkurën? Jo, po sot e patëm një seancë të jashtëzakonshme. Ajo, plus një seancë tjetër, po në seancën e sot me deputet e pozitës nuk kanë marrë pjesë. Do thot, e posh një arsytim dikun në përmedia që dikush kishtë thënë, po jo kjo është thirë 50 minuta me herë. Para se të filante. Po ato deputete kanë vend punës ku vendin e Kosovës. Arsytimi që jo vëlla 50 minuta se nuk pëmrim na, është arsytim banal. I një klasë politike e cila në vazhdimësi ka kritiku partit që kanë qenë pushtet me herët për më seriositetin e punës të tyre në kuvend. Në kuvendin e Kosovës. Një ekspert e fundit, saj përket energjis, një ekspert që i kishim ditën e djeshme në një linje telefonike, tha se kjo është guxim politik, sepse ishte vendimi pashmangshëm, dhe në fakt partitë tjera, apo në fakt qeveritë e tjera nuk kanë guxuar ta marrin. Është guxim politik? Jo, kjo është... Edhe pse ju e kundërshtua deri tash, po... Kjo guxim politik në shpinë të qytetarit të Kosovës. Nëse ne konsiderojmë guxim politik vendimet në që shkojnë në dom të qytetarit të Kosovës, atëherë nuk kemi çka të diskutojmë. Mirë po, ashtu mund të sigurohemi që qytetarët të Kosovës të paguajnë gjitha të ordonat që i kanë në tatime dhe pastaj të themi o guxim politik sepse qeveria po ja merr të hyrat qytetarit të Kosovës. Nuk ka kjo guxim politik, kjo budallaki politike. Për faktin që guximi politik është kur merren vendime prej cilave përfiton qytetari i Kosovës. Do thotë, nuk mund ta interpretojmë këtë në asnjë mënyrë tjetër pos një paaftësi e skajshme qeverisë. Që në muajin, shikoni, mos ta harrojmë, në muajin më të ftoftë në vend, në midis të dimit, ku shumica e qytetarëve të Republikës Kosovës nuk kanë opcion tjetër për nxemje, t'ju shtrajtohet kostoja energjisë elektrike. Kjo e përfshin gjithë veprimin dhe gjithë atë që ka ka ndodhë në Kosovë. Sepse ishte vetëm shumë shpejt, ditën e djeshme u morë, nisë nga sot zbatimi. Do t'kalojmë tek diçka tjetër, tek diplomacia, për cilën keni përvojt gjatë edhe si diplomat i Kosovës në Bruxelles, në një nga qendrat më të njohura politike evropiane, dhe keni udhëhequr zyrën diplomatike të Kosovës atje për vite tëra. Do flasim nisur nga përvoja juaj, do flasim pak për gjuhën e një ish kolegu tuaj, apo ish profesionistin në këtë fush i cili udhëheqë zyrën diplomatike në Maqedoninë e Veriut, që është njëherit edhe bashkëshorti i presidentës Osmani, sa i përket medjave. E pam kronikën së bashku dhe e keni lexuar sigurisht ato që është thënë, a është gjuhë e dur, a është e lejueshme në një rol të tillë, apo si e... Shikoni, kjo një gjuhë e tillë është një gjuhë e papranueshme dhe me do mos e dënueshme për çdo diplomat të Republikës e Kosovës edhe atë më të thjeshtin që mund të shërbej në institucionet tona si brenda, si jashtë vendit. Një gjuhë e tillë për njerëz që shërbejnë në sektorin publik e posaçërisht në diplomaci, sepse në diplomaci nuk është edhe vetëm kredibiliteti i mendshëm, po edhe kredibiliteti i jashtëm është i papranueshëm. E kjo bën edhe më problematike faktin që zoti Sadriu nuk është vetëm diplomat i thjesht, por është njëri prej diplomatëve më të graduar në kuadër të Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe për më tepër zoti Sadriu udhëheq një mision diplomatik të Republikës së Kosovës, fatkeqësisht për një periudhë të stërzgjatur, dhe është bashkëshorti i presidentes së Republikës së Kosovës. Do thotë, të gjitha këtu në së bashku e bëjnë skandaloz një gjuhë të tillë dhe një postim të tillë nga zoti Sadriu, dhe unë e besoj që nëse në Ministri të Punëve të Jashtme kushdo kujdeset për liçmërinë dhe për etikën e sjelljes së diplomatëve të Republikës së Kosovës, që se pa ku ta referoj një qështet e tilë në Komision Disiplinur... A e kështë një regulore që në fakt e Ministrisë Punëve të Jashtme që të thotë që, apo i u sugjeron diplomatëve që të kenë kujdesaj përket gjuhës publike që ata shprejnë? Me do mos, ekzistojnë regulore, ekzistojnë regullat e cilat janë të shpërndohë me vitet e tëra në për
në për misione diplomatike dhe gjithë diplomatë që shërbejnë në kuadrë të Ministrisë së punëve të jashtme, po thom edhe ata që janë më pak përvojë se sa zoti Sadriu, janë të njoftuara për këto rregullore. Dhe këto rregullore i adresojnë edhe çështjet më thjeshta që si duhet të sjellen dhe si duhet të postojnë edhe në llogaritë e tyre personale. E më për më tepër, do thotë çështja e sulmimit të mediave përmes postimeve të diplomatëve të këtij rangut, me të vërtetë është e papranueshme. Zotëri Nika, ja ka pas më herët ndëshkime, qoftë jo për postime karshi mediave apo për deklarime të tilla publike nga zyrtarët apo nga diplomatët e Kosovës, ka pas dërgime në komisionin disiplinor brenda ministrisë, shamboj në të kaluarën që mund të verën si referencë? Të them drejten, unë nuk kam në misionin që unë kam udhëhequr, ka pas një kualitet të diplomatëve që me të vërtet nuk ka ardhur situata deri në një gjendje të tillë, po më domos unë e di që gjatë viteve ju është tërheq vretja diplomatëve të ndryshëm për shkak të sjelleve të tyre në rrjetet sociale. Dhe këto besoj ka njerëz në Ministri të Punëve të Jashtme që nga drejtoria e përgjithshme dhe udhëhecia tjetër që kanë praktik në marrje me këto çështje. Por rregullat janë thjeshta, do thotë në një situatë të tillë, posaçërisht për shkak të profilit të lartë të zotit Sadriu, se ky nuk është një diplomat. Ky është një diplomat me një rang të lartë diplomatik që udhëheq një mision të Republikës së Kosovës dhe është bashkëshorti i presidentes. Do thotë, duhet të vendosë shembull në sjelljet e tij në rrjetet sociale dhe në shërbimin që e bën për Republikën e Kosovës. Përveç zhurmës së madhe që është bërë brenda Kosovës, çfarë impakti mund të ketë një gjuhë e tillë apo një pretendim i vazhdueshëm i tij për të reaguar për secilën situatë? Në rolin e tij si ambasador në Maqedoninë e Veriut dhe marrëdhëniet Kosovë-Maqedoninë e Veriut? Po shikoni, kjo e ulë seriositetin e përfaqësimit tonë në Republikën e Maqedonisë e Veriut maksimalisht. Sepse kemi parasysh, ne kemi të bëjmë me një shtet fqinë të cilët në epokën e sotme të medjave janë të informuar për gjithë debatin publik i cili ndodhë në vend. Dhe në momentin kur një i deleguar i Kosovës në atë vend përfshihet në një debat të tillë, nuk mund të merret seriozisht nga askush prej zyrtarëve të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Ju kujtohet në momentin kur ambasadori i Amerikës në Bruksel ishte përfshirë në debat me presidentin e vendit, me çështjen e Ukrainës, me çështje të tjera, ishte shkarkuar brenda muajsh. Nuk është si, posti, po sa qështë i udhëheqësit të misionit diplomatik, është posti me i lartë i përfaqësimit të shtetit në një vend tjetër. A mendoni që është i paprekshëm duke i rënditur, ju i rënditët faktet se kush është në faktaj, duke ditur që është bashkëshorti i presidentës së vendit, dhe njerit të Ministria Punëve të Jashtme udhëheqet nga zonja Donika Gërvala, që është nga partia e njëjtë me presidentën, që ishte lista guxo. Po shikoni, nëse kjo, nëse në Kosovë ka njerëz të paprekshëm, atëherë nuk e di pse debatojmë për lirinë e mediave dhe për këto çështje, po unë besoj që në Kosovë nuk do duhet të kishte njerëz të paprekshëm, nuk do duhet të kishte njerëz që vendosin këtë shembull të sjelljes në atë nivel të lartë të vet. Do thotë pozita publike vjen edhe me një përgjegjësi për fjalën publike. E posaçërisht e në pozita ku dikush është bashkëshorti presidentes së Kosovës dhe ka pozita kaq të larta udhëheqëse në vend, duhet të vendosë shembull. E nëse ky është shembulli që ne po e vendosim dhe vendosim që ta mbyllim syt ndaj një sjellje të tillë, atëherë kjo e përfytyron gjithë shembullin që e vendos gjithë spektri politik udhëheqës qeverisë në këtë moment. Po çfarë shembull po vendosim tani në diplomaci e patëm në formën gjenerale? E patëm disa ditë më përpara dhe kronika në përmediat ndryshme që po mungojnë njohjet, gjithashtu edhe gjuha e komunikimit ndoshta nga vetë udhëheqja këtij dikasteri, dhe së fundmi që ishte edhe mënyra se si u deklarua që nuk kemi nevojë ta lusim Greqin për një njohje. Jo, çfarë shembull nga përvoja juaj si ish diplomat në këtë rast? Po shikoni, ose dhe si parti politike? Shikoni, kjo politika jashtme Republikës Kosovës në këtë moment kur po flasim ne, është për keqardhje. Është për këtë çordhje për gjitha elementet që ndërlidhen me të. Prej nga mungesa e vizionit, strategjisë,
e deri tek deklarimet publike të ministrës së punëve të jashtme, të cilat nuk i kanë hije as zyrtarëve më të ultë dhe as personave që nuk kanë përgjegjësi institucionale në këtë vend, e deri ka mënyra se si po menaxhohet edhe Ministria e Punëve të Jashtme, po edhe misionet diplomatike. Do thot, kjo çështje për cilën biseduam ne më herët, është rezultat direkt i mos menaxhimit të duhur të diplomacisë së Kosovës. Mos flasim për atë që kemi folur për mujt ton, mos emërimin e ambasadorëve, vonesat në plotësimin e misioneve diplomatike, mungesa njohjeve, mungesa një strategjie për antarësim në organizata ndërkombëtare, gjuha përdorur në forume ndërkombëtare, do thotë nga një herë kur ndëgjon ti ministrin e punëve të jashtme ton, mendon që është ministri i punëve të jashtme i Gjermanisë. Por realisht ajo ministri i punëve të jashtme e Kosovës e një vendi shumë të ri i cili ka nevojë për gjithë partneritetin dhe gjithë përkrahjen në sferën ndërkombëtare dhe këtë përkrahje, këtë partneritet ne dëmtojmë me një arrogancë të pashembullt. Çfarë shkallë dëmtimi ka fakti që për muaj të tërë mund të mungojë një ambasador në zyrën e tij në vendet, sidomos vendet që kanë partneritet me Kosovën dhe janë vende aleate të Kosovës, siç ka ndodhur për muaj tërë që kanë munguar ambasadorët? Po shikoni, mungesa ambasadorit tregon mos seriozitet të shtetit, posaçërisht të shteteve të vogla dhe në ndërtim, siç është Republika e Kosovës. Për faktin që në momentin kur nuk ka ambasador, ajo mund të jetë një periudhë tranzitore, një mujore, dy mujore, po nuk mund të lejojmë që ne të kemi misionet më të rëndësishme në botë pa ambasador deri në 7 muaj, 8 muaj më të ngarkuar me punë. Sepse fakti që dikush është i ngarkuar me punë, thotë që shteti nuk e ka marrë barrën që të emnoj një person që është me rang të ambasadorit, do thotë që është i deleguar i kreut të shtetit. Ashtë aqë fështirë për me emru dikon ambasador që po prolongohet ka të shumë kjo qështje? Apo është lufta me zemra është për... Për një qeveri e cila ka shumicën në... Kjo ka ndodhë në qeverisje në paraprake të LDK-s dhe aliancës që ishin në koalicion? Po shikoni, tani për këtë qeverisjen që përflasim ne, e cila ka një shumic të pakontestuar të numrave në kuvend, e cila i kontrolon të gjitha institucionet që merren me emrimin e ambasadorve, vënesat të regojnë munges të përvojës, të regojnë munges të kapacitetit për të kryer këtë punë. Nuk të regojnë probleme politike, do të nuk mundet dikush që të pretendoj që ka fituar 51% të votave, pasaj të thotë nuk kam njerës për me quë ambasador. Sepse kjo ka ndodhur realisht? Po, ku janë ambasadorët? Do thotë, nëse si kanë dërgu, atëherë një arsye ekziston aty. Procedurat për dërgimin e ambasadorëve, ose spaku për emrimin nga ana e Kosovës, mund të realizohen në periudhë shumë shpejt. Sotrinika, i falim deri shumë që ishit pjesë e kësa interviste këtu në Frontal në të 7, derisa na vazhdojmë.